Shpia ti nuk ka ndorë në këtë punë. Nuk përdi shka me thonë. Ata më kanë gjitë muë. Mosë merë me këtë punë, arraja. Në do me thonë e keni gjitë, apo? Kanë? Sulmusin Albani të? Unë do të mundone se të muna me punu për gjithë një sëj. Si për djemë të mi. Pak janë ata që menojnë si të jo gjenë. Ta shajde me më Zvicër. Ta shpërjen me ty këtë. A e të menojnë. Ta shenë ku në tjera, asjër. Jëmë të lashët, mëlaja. Këto të lashët tua su krynë kur. Po mi gjune, ju kom një të thonë gjithë që i penës edhe i pushkës. Shumë ma ke rënu këtë marsh, ko logje. A dhe ma djarin që ke këtu për vitin e rrit, këshirë këtë qysh. Teze, mira, mira, teze. Blirë, mësë më i mojtë njerës të natë vete, jam i personë me një fjallë goje. Babi, Flora nuk është njeri që madhë nga të vetit.